O, oh, profesor, mi s-a ardhët. Mi se u gjeta. Mirë, mi se u gjeta. Ti lëm dëngla të sot se kemi shumë punë. Zonja e zotrinë mi mbrëma, ne jemi grupi The Choir. Jemi grupi The Choir dhe sot nuk kemi ardhë për të kënduar, kemi ardhë se kemi ca punë tonat të brëndshmet. Dëgjoni tu tashi, kafsh. Mos më bën... Mos më bëni mua si inxhinier akot, se më ka dërguar urdhër drejtori i përgjithshëm, më ka thënë hiqi të gjithë që janë të paftë, dhe nuk kam më të paftë se ju në këtë univers. Në rregull? Kjo më bëni mua. Do bëjmë një ritestim. Dakor? Ça ke ti morë? Po pse qesh më? Do të ishin nga puna je i paftë më. Po mor, po. Deda, deda, shiko. Si ku je ti në lidhje me paftësinë? Paftësia është niveli më i ulët i mundshëm. Dhe është këtu. Këtu është gryka e pusit. Shiko je ti. Dhem të pusi. Hedhim një gurë brënda dhe presim që rekore të gjujem kur bje dhe prapë nuk bje. Aty je ti. Je shumë bje, shumë grobë. Ajde, që e kam nona. Po nuk është kompliment, më o deficient, është, do me thënë, si që more për kompliment, këthe e mbrapë, është për keqe, kuptoj. E mora për farë, ti pas e thonë për pusë. Nëjse, dëgjo, do fillojmë ritestimin. Pa. Do bëjmë vokalica, recitativ, edhe interpretim kënge. Pa. D'akord? D'akord. Do bëjmë gati me vokalica ti, pari, diltu, më diltu. Shpejt, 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 qetësi u tjerët. Qetësi, dëgjo, kur themu qetësi, qetësi. S'po flet njeri jo, kur them qetësi, qetësi. Ha? Të nëzitem se dhe mund të kënë punë njerëzit. Në qartë. Gati vokalica. Qa bënë mo? Qa bënë mo? Qa përna bënë si interesant? Jo, vokalica të përpërse. Të plasë më rapshë, që të plasë në tokë. Vokalica? Po që vokë, po me ndojë, që vokalica të jepë, mor mu. Edhe njerë. O bajko, t'lutem pesori. Të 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 s'kishim drita më rëmë pesori, s'jam përgatit pesori. Futur, futur, futur. Ori, hajde këtu, vokalitët, shpejt, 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 shpejt. Qa ke deda? Jo, kësha një kujtë. Të të vijat ju? Jo. A do të vijun aty? Me kështë ngellu një shandan. Shumë. Kam shumë emocione, profesor. Nuk ka nevoj për emocione, vokalicat janë gjia me thjesht në bokë. D'akord? Haj. Kongër të mordja. Më dhe në një gjendjesi këshu. Po. Si kur të marrin që të thonë të shtaksit e du babaj, një soj unë djeva. Një soj, që shkënjë një angë. Gjo, po t'jap një më të letë. Kam shumë emocion. Ma, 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 ma. Okej. Ma, ma, ma. Ori, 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 gjë, pesori. Ma, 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 thiri mamin, ma, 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 po si që dretë, normalisht, jo si ku po t'a përdorin mamin të Afrikan, ma, nuk ka gjë mami, ish mirë, e bëjmë për vokalitës, ha. Ma, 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 mua, mam. Dhe, paske, paske, ajo, s'ka mama, bro, s'ka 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 s'ka. Jo, deda, kjo ka mama, si eshka eksperienca traumatike, mamaja. Kalo, kalo, shkalo. Cubi, cubi. Po, po. Të t'jap një të thjesht se jemi dhe miq. Bre. Sa thjesht. Më deda, që më ngjelet mua për të thënë në të rrasët? Sa, sa ka rrëmë në cupi profesorën të korë? Se presor, se bëra mirë. Eshtë në provë, akoma, më më sa rrëmë farë. Se bëra mirë të profesorën. E qave. Falem dërë të zë. Futu në rrështë. E dhja.
Tas dino profesor, vetëm nona di këtu. Deda, patjetër. Haj. Le ta marrim pak skenën. Afërim. Ma. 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 Mu, mu. Ha. Mund ta provoj? Mund ta provoj atë të cubit profesor? Ma. Ma. Jo, e kisha në kuptimin që të sido me thënë, jo. Mor perversër, more. Gati, deda? Vërë këtu, prosë. Mo. Sa keq po m'vika më nga të mordja profesor. Se profesor kam ka studiuar. Un kisha drita, jo si ky debili. Dëgjoni mua. Se ky që s'ka drita është me PD-n këtu. Dëgjoni mua këtu. Dëgjoni mua këtu. Nesër kemi kontroll. Na kush? Ajo Ademi, egzon Ademi këshura vetë Ademit që kemi kora o tjetra. Po, ka ikë në Kosovë, sa shu ka një punë familjare, do vija vës tjetër. Që që nesër kemi kontroll, na duhet. Shkemo, deficient. Kam ftuar një nga ansambli ushtris. Po nga këta janë nga këta dore vjetër, nga këta majso dhe vërtet. Deda, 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 deda. Do të fusi karate në surato, deda, më nëzive jetër më. Hajde, maestro! Maestro! Hajde. Hajde, maestro! Profesor, erdi piktori, këte! Ah, hyre ande nga haleja, se ne hyre ashtej. Kristi, Kristi, Kristi. Sa përshëndetit? Edhe jeri lutë? Dhe gjo. Se, me gjithë se paske problem, kemi i qunë gjajtë nga kanë gjenjë dhe. Se me njeri, nese dhe kemi parasysh. Ate, të dashur fëmi, kjo është ajo nënë që ju kam folur sa e sa herë. Shumë. Jo, se nga troa, nga troa më filë. Ta shi. E, po su lodhër mërë? Po si dhe me kam e qef njeri ju, ta shi djomë atu. Ju sola, ty demonstroni këtyre gëzëve që kam unë, se qëfar është arti, muzika e vërtetë. Pra na ju lutem në nëzirë një nga to pjesët e tue të vjetra, Alo, jam në një koncert, të lutem. Ja, pra, e kuptoni nga ato përkullje që bënë gjithmonë, ishtë të luar dhe zëri se... If you know what I mean. Deda, deda, deda. Shiko, vika ansambli ushtris dhe kam respekt. E dim, profesor, dhe ne kemi shumë respekt. Me disiplin. E dim, e dim. Dukesh jetuar me shumë burat, dukesh. Japim koncertën në për e parte ushtarake. Zakonisht. Tani shkojmë me këto të namë. Mirë, dilë në temë të rëgoj që këtyre për qatë thirat, ma bedin i bëmë bashkë pak. Do bëjnë me presori një pofuaj se duet, që të mësoni kafsh, kafsh. Qartë. Atere. Kape që. Kënga është e 1400-ës. Shqipe që. E, këshu me lotë është shqipe që. Por e si e në ko. Jo, nuk ka nevoj të qajnë njëri. Jo, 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 vjen keqë. Jo, se të dëgjova me lotë. Jo, se do qajnë nga... Jo, në thot që do të qajnë me lotë kë. Është folklor. E qartë, po presim, në zorë po e presim. Me që keni kontrole, është kënga në trenu njoha me një bojaxhi. është titulli këngës, është kënduar nga të mdhejt nga korifejt e ansambli të ushtris. është... Më falë, a i po nuk mbaka, po qaka. Që tani, nuk ka nevojnë. Jeni mjetër, mërë majtë. Flako! Din temë se në rarë vekla, do! Që të se, që të se! Po, atër e kënga është, në trenu njoha me një boja gri. Se si ma lypi ashtë vetë nuk e di. Kur treni arriti në stacion. O teta, o teta! Falë, dhe jenë në vaku treni, lutem.
se si ma lypi, as vet nuk e ti, po kur treni arriti në stacion, boja gjiu dorën fort se qma shtrëngon. Mos u gabo, mos u ngjito, se kujdes, se ta dash me fes. Regull. Por një një vajt nga dhe bledhe mullë Gjezë respektor, po ka që falë e jo të dashuron. Më falin nga elektroshoku e keni nxjerrë të djali? Profesor! Nga elektroshoku ju kam nxjerrë? E jo, tuatë si funksionon maestroja paka shumë. Po lyeja shpinë, profesor, më ndërkohë që ti u takohë me një boja gji. Deta, ta shi, do marim gjithë mjeshtrit e këti. Ti bashkojmë me mjeshtrit tona. Qartë? E do të dalim një këngë të mesme. Kënga që kam zgjedhur është I dua. Jo më jo, jo më perverse jo. Është I dua lulet në dritare. Se jam I ri dhe mi të zëmra, po më shumë të lulet, dua vajzën që të ashtu në lulet, ti ri brënda. Që ri brënda. Që vë vajzën që ri brënda. Se unë e tja se ishte me të shatë, shumë a thoshin shokët. Po, po, profesor. Gati, të bende a kape. Pam, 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 Qa po bëndet? O, deta! O, profesor! Po, kur t'i vëjt sa lullet, po kjo më laga më shmët dhe faka me gjithë më lagën! Take your më lagë e shavit up your ass! Në regull, gjota! Ti do morën për mjeshtër, mos t'a shgënje! Më reke! Po, që shkjo këng, I dua lullet në dritare, ma këndon si vre nga patosi! Më reke! Po, jebjo dhe bardh, një ti skorqar! Ashtë të këndë... Si e drime stedin, që të fjerë! Gjithë me mua? Po, dakor. Sa herë kaloi, më një dritare. Sa? Dash me profesorin? Sa herë kaloj me një dritare? Jo një, as një. Është një skami dis es, ës dhe as. Kështu e thëmë korqarës. Sa herë kaloj me një dritare? Që me saksi esh në mbush për plonë. Gati? Haj, një, dy, tre, katë. Sa herë kaloj me një dritare? Që me saksi esh në mbush për plonë. Që esht të mbushër pëllot. Si? Esht! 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 E bëndo t'i penjir? Bravo! Po t'i bëndo t'i... Bravo! Ta shi, ju t'u gjithë e me bashkë gjithë. Gati! Një, dy, tre, ka! Sa herë kalojnë një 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 një